Zotëçani. Tash kështu hutua bëni. Hutova është ti. Jo, janë të dhunuar, po i dhunon opozita. Kjo është e gjithë. Jo, jo, të jesh i bindur vetëm të dhunuar nuk ndihemi, po të cënuar në të drejtën tonë. Për të folur zoti Ristani, realisht ju nëse bini dakord, bin, unë nuk bie dakord. Që kur shkojnë atë që quhet tempulli i demokracisë, mos arrit do të flas. Dhe disa kohë bëj që nuk arrim do të flasë. Shqipëria ka pasur një anomali demokratike 30 vjet. Kush është? Kush ka qenë anomalia? Që ata që ka qenë pushtet, pranonin që do vjedhnin, po pranonin dhe që do shaheni. Ju ndruat ekuacionit, ju doni dhe të vjedhni dhe mos shaheni. Kjo ka një ndryshim të madh, zoti Bushati. Zoti Bushati ka një ndryshim të madh. Tu 30 vjet kanë vjedhur, nuk kanë duruar dhe në sharje se ka një kosto dhe ajo zoti Bushati, ndërkohë ne ndaj ndryshe. U për sa po nuk vjen dhe nuk do mas të shahen. Vetëm dia zoti Bushati. Edhe të rinë si zotri. Zoti Bushati. Do bësh pak pis po ka. Zoti Bushati as nuk vjedh dhe as nuk pranoi të shahem. Unë mund gjoj akuza, po me argumenta, nuk dua të gjoj akuza si ato gjoj, me gjitha të, ju jeni zotri, nuk e di se si ndiheni ju, kur dëgjoni që natë foltore, meret parç e mbrapsht shtëpia e çdo njeriu që vendos të bëhet pjesë e jetës publike. Unë nuk e di se si ndiheni ju. Unë për veten time, kur e keni bërë ju? Unë jo, parç e mbrapsht familjen e ndonjërit nuk e ka marrë ndonjëri prej nesh. Ju ndonjëri keni... prej nesh, nuk ka gjë që na ka ndarë dhe dukshëm nga mënyra si kemi bërë opozit, parç e mbrapsht shtëpinë e ndonjërit nuk e kemi marrë. Unë di që sa herë dalim atje, nëse guxon ndonjëra apo edhe ndonjëri merret parçë mbrapsht. Dhe kjo nuk është mënyra më e mirë për të bërë politikë. Ke probleme, do të akuzosh me argumenta, nuk akuzohet me linçim. Kjo është gjëja që unë e konsideroj shumë të rëndë. Keni bërë shumë mirë kur e keni marrë parçë mbrapsht. Jo, unë nuk e bëj dot një gjë të tillë. Jo, jo, unë nuk e bëj një gjë të tillë. Dhe nuk do doja që të bëhet. Në fund të ditës, ju në media, ne në politikë jemi persona publik. Që do të thotë, ata që na ndjekin nuk do duan të shikojnë modelin më të shëmtuar. Duhet të mbajmë një kosto më shumë. Patjetër, po modelin më të shëmtuar. Për të gjitha avantazhet që kemi, duhet të mbajmë. Jo, po kosto për faktin se jam person publik nuk duhet të mbaj, duke u linçuar se jam grua, apo sepse doj dikush të përdhosi figurën e një njeriu atje në parlament sepse ka hallet e shtëpisë tij. Këtë gjë nuk do doja t'ja lejoj. Nuk e di si ndiheni ju, as si ndiheni ju kur na shikoni ne atje që zihemi për plasim, unë mendoj që argumenti duhet të prevaloj, gjuha e komunikimit duhet të prevaloj normal, qytetaria, se në fund është tempull demokracie, nuk është dhuna atje. Unë zonja Gjulameti. Dhe ku flas për dhunën, jo vetëm dhunë fizike, flas dhunën verbale.